Veç një pjesët e malet të malit, flakët ju ofruan edhe shtëpive në fshatin Gojbul 3 km larg vështris. Zjarri bëri shkrumbe hi gjithë shka drejt të kobori i këtyre shtëpive. Por banuët e kësajane, edhe pse u ndjen të rrezikuar, lavdërojnë reagimin e zjarr fekësve. Asnjëherë nuk kam parë zjarr më të madh. Kjo na shkaktoi shumë probleme e rrezik. Mirpo reagimi i shpejtë i zjarrfikësve në vende më prioritare bëri që të parandalohet djegja 3 shtëpive shqiptare e 3 serbe. E dikush tjetër tregoi se nga tymi i madh e zjarri, pati edhe panik në tërë fshatin. Po zjarmi te shtëpia, janë fiksi. E ka hiç zjarmi edhe pak. Po tutesh një herë çka më bë. Fjalë miradije për zjarfikësit, pati edhe një banor tjetër, të cilit flakët i shkuan deri afër, duke ja rrezikuar edhe bletët që ai mban. Bile Borim Azemi dyshon se krejt kjo bën nga dora e njeriu. Mos të shkon intervenimi me kuj zjarfikësve i policisë, besoj se kish mujt më pas edhe pasoja edhe në shtëpi. To janë veç për individve caktun, se kanë dëshirë me shkaktu këtë probleme. Shkaktari nuk e din, për zjarfikësit nuk pandalen që zjarin të shuajnë. Në orët e pasdites të së djeles, zjarri u shua afër shtëpive, me gjithat, reziku nuk është te kaluar ende. E veç temperaturave të larta, këta zjarfikës të lashe po kanë edhe me pajisje që janë gogjat e vjetruara. Via e vatrës ka si ndikon rrëdhë 200 metra e zjarrit, kena rrit me lokalizu. Kena pas munges pajisje në vëshme për këto intervenime, dhe kushtet e larta, temperaturat e larta, e kanë bot vetën. Zjarri në këtë pjesë të vështrisë arritën ta ndalin, por pak kohë më vonë tymi i madh u pa edhe në malet përreth Mitrovicës.